Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. Në Muzeun Kombëtar të Kosovës u hap ekspozita foto dokumentare Kfar dhe Kosova plus 25. Kjo ekspozitë që shënon 25 vjetorin e vendosjes së Kforit në Kosovë përfshin foto unike nga fotogazetari skocez Nick Siddall i realizuar në Kosovë në vitin 2000-2001, duke treguar jetën dhe punën e paqëruajtësve të Kforit. Kjo ekspozit paraqet një periudhë historike të rëndësishme dhe ofron një pasqyrë unike në jetën dhe punën e paqëruajtësve, si dhe ndikimin e tyre në Kosovë dhe përtej. Ajo thekson rëndësinë e bashkëpunimit ndërkombëtar për të siguruar paqen dhe stabilitetin. Me këtë rast, ne edhe të ndjekim në vazhdim një deklaratë të kryeministrit Albin Kurti, i cili ishte prezent në ekspozitë. Sa e posh, në një mënyrë të dyfishtë, e para për shkak se jemi në vigjilit 25 vjetorit të çlirimit të paqes, të hyrjes trupave të NATO-s në Kosovë, të ndjekuar me 16 trupa në trup nga 28 marsi i vitit 1999. Në shënim të festës e 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, Orkestra e Filharmonisë së Kosovës tani do të ngjitet në skenë së bashku me ikonën e muzikës tekno-amerikanin Derrick May dhe pianistin e jashtëzakonshëm Francesco Tristano nga Luksemburgu në ndrejtimin e dirigjendit Dijan Emin nga Maqedonia e Veriut. Ky projekt unik hibrid bashkon muzikën elektronike dhe atë klasike në sallën e madhe të Pallatit të Rinisë dhe sporteve. Qarqia e madhe në Gjakov u dëgje u shkatrua gjatë luftës së fundit në Kosovë, për tani më është rindërtuar. Dërsa Gjamia e Hadumit, bashkë me bibliotekën e saj, u dëgjë gjatë natës së parë të sulmeve ajrore të NATO-s nga forcat paramilitare serbe, duke zhdukur kështu dokumentet e rralla që datonin që nga koha e themelimit. Si pas të dhënave të autoriteteve lokale, në komunën e Gjakovës kanë mbetur ishin pra 70 fshatra të djegura, 6200 shtëpi banimi dhe objektet e tjera përcjellëse, 27 objekte kulturore, historike e fetare, 18 objekte shëndetësore, 23 shkolla dhe 80% e infrastrukturës. Gjatë luftës në Gjakov kanë rënë 180 dëshmor, 609 janë të zhdukur, 645 viktima civile dhe 324 të burgosur. Dhe Gjakova, ditën e çlirimit e feston më 14 qershor. E ne në studio kemi drejtoreshën për kulturë, Adea Roka, pra në komunën e Gjakovës, me të cilën do të flasim se si kanë planifikuar të festojnë këtë ditë të lirisë. Përshëndetje, Adea. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Përmenda infrastrukturën, do të thotë përmenda që kanë qenë të djegura gjatë luftës fundit në Gjakovë, në Kosovë. Më trego, janë gjitha të restauruara? Shumica po. Kemi edhe një pjesë që nuk janë të restauruara dhe shumë vizitorë dhe i shohin dhe si ka qenë dhe si është rindërtuar edhe qyteti, se duhet ditur se është një ndër qytetet që ka pas dëme më të mëdha njerëzore, po ashtu edhe infrastrukturore, siç e dimë gjithë. Dhe ato kanë mbetur edhe për turistë që të vinë dhe të shohin se si ka qenë situata në atë kohë. Më trego, na i shpalos lut në programin se çfar do të kemi për ditën e çlirimit Gjakovës, po e di që 3 ditë rradhas e diçka, është kjo risina, të rrugat për këtë risi. Po, është vërtet, është një ndër organizimet më të mëdha që ka bërë qyteti Gjakovës ndër vite, për shkak se është edhe 25 vjetore dhe është një vit jubilar edhe për qytetin tonë, por edhe për krejt Kosovën. Data është 14 qershor, mi por ne do të startojmë aktivitete që nga data 12, do më thënë kemi një mëri aktivitetesh me 12, 13 dhe me 14, sigurisht 14 është pjesa qëndrore. Aktivitetet përfshin, janë të ndryshme kulturore, në duke përfshirë dhe asetet të ndryshme kulturore që i kemi ne, teatrin gjithashtu, muzeet, po ashtu do të jenë dhe aktivitete edhe në ambientin e hapur, kemi përfshirë edhe infrastrukturën, cilën ne kemi rregulluar deri tash, kemi përfshirë edhe një aspekt të sportit, por kryesisht janë kulturor. Startojmë me 12 qershor, kryesisht me turin e biçikletave, pastaj kemi dhe panairin e artizanateve dhe produkteve vendore që i përfshin 20 zanatlinë me pjesën e artizanateve të tyre, të cilët është një panair që do zgjas më shumë se sa 3 ditë, po
do startoj me 12 qëshor, po ashtu kemi edhe retrospektiven për mes artit, ku 25 autor si edhe 36 punime nga treva të ndryshme bëm bashkë në Gjakov. Po, tash edhe ja kemi edhe në për... Prisim edhe në këtë ekranin prapa mje që ta kemi... Pa tjetër... Që ta kesh malet t'i kujtosh edhe... Po, se, po? Kjo bëhet në galerinë e arteve, kurse kujtojmë përmes fotografisë në muzeun etnografik, do t'jetë të shoqëruar edhe me muzikë, por fotografit do t'jenë retrospektiv dhe do të shikojnë ndryshimin atë që folëm dhe pak më herë se si ka qenë Gjakova pas luftës dhe çka është restauruar deri tash, është siguruar nga fotografë të ndryshëm të Gjakovës dhe domethënë është lokalizuar në muzeun etnografik. Dhe sigurisht kemi edhe mysafir, është Shkodra dhe Kavaja, startojmë me Kavajën dhe përmbyllim me Shkodrën, kurse mesi takon edhe artistëve tonë të Gjakovës. Nëse flasim për 14 qëshorën që është pjesa qendrore përveç aspektit zyrtar dhe solemn, kemi po ashtu edhe paradën e titulluar si Parada e Lirisë, ku marrin pjesë 45 grupe dhe kategori të ndryshme nga sporti, nga institucionet, nga OJQ-t, që do të defilojnë nga objekti i komunës deri tek Lumi Krena apo deri tek Sahat Kulla, siç e kemi ne te pjesa e trashëgimisë. Qëllimi i gjitha këtyre aktiviteteve është bëjmë bashkë të gjithë, institucionet, artistë të ndryshëm, OJQ-t të ndryshme që të promovojnë vlerat e tyre artistike përndër të shënimit të 14 qëshorit. Koncerti qendror, ta gëzojmë Lirinë, është në platon e parkut të qytetit, ku do të shoqërohet nga orkestra simfonike e qytetit të Gjakovës dhe me solist si Flaka Goranci, Adorim Grezda, Agron Peni, që është gitarist dhe ashtu edhe Elita Hoxha. Do të me priardhje nga Gjakova. Mund duhet ndalem këtu tek panajiri shpalosim traditën tonë, do të të përmende zanat lit, apo farkëtare të këtu. E di që Gjakova ka mësë shumë të do të të mbana traditën, mbështeten nga ju, nga komuna që të vazhdojnë edhe mëtej? Po, pa tjetër, kemi filluar që të mbështesim edhe më tepër tani, për shkak se edhe turistët të kërkojnë një pjesë të tillë, sidomos te qarshia vjetër, kemi filluar që të bëjmë analizën edhe strategjinë sa i përket pjesës së trashëgimisë, që ata të zënë vendin e tyre, jo vetëm për ne, po ashtu edhe për turistët që vinë që vizitojnë një numër të madh, sidomos në kohën e bashkatë dhjetorëve dhe në kohën e verës. Para se dalim të bashkatë dhjetorë, flasim edhe për nata artistike e Kavajës në Gjakovë. Çfarë lidh me Kavajën? Në fakt, qyteti i Gjakovës është i binjakzuar me shumë qytete, sidomos të pjesës së Shqipërisë, dhe një ndër ta është edhe Kavaja, një ndër binjakzimet e para, dhe kemi ftuar pjesën artistike muzikës kryesisht popullore që të na bashkangjiten në eventet tona për 14 qëshorin dhe kanë pranuar ftesën, kështu që startojmë me 12 qëshor me ta. Mesin e kemi për artistët tanë të Gjakovës dhe përfundojmë natyrisht me natë Shkodrane. Gjitha në të qenë kanë bukra, do të të dhe me Shkodrën jeni të binjakizua. Po, po. Dhe qëfar do cilin? Do cilin valle, këngë, popullore nga rajonet e tyre. Madje me Shkodrën kemi bashkëpunim edhe në aspektin e teatrit, kështu që shumë mirë, është një lloj bashkëpunimi vërtet frytëdhënës, ku kemi domethënë shkëmbime që i bëjmë të aktorëve atje dhe aktorët e tyre vinë dhe të ne, kështu që nuk është vetëm të aspektin e muzikës, por në total të artit në përgjithësi. Unë të turoj që gjitha këto të planifikimet realizohen, kalojmë të një të këpytja tjetër, më interesën për diasporën, për mërgjimtarë tonë, qëfar keni pregaditur, qëfar keni planifikuar, sa keni ndarë bugjet e tjera këto? Sigurisht, si gjdo vetë, edhe këtë vitë Gjakova ka menduar edhe për pjesën e bashkatë dhjetore, kryesisht e pjesë artistike, vjetë kanë qenë netët muzikore, trenet muzikore që kemi bërë në muajnë korrik, pas e ka qenë dhe shkelzendoli në pjesën e gushti, kësa radhe do të fillojnë prap me netët muzikore që do të përfshie në asetet të ndryshme trashëgimis, për shkak se në të njëjtën kohë përveç muzikës, ne dëshirojmë që bashkatë dhjetore të vizitojnë edhe të rivizitojnë edhe monumentet tona kulturore dhe të shohin ndryshime investimet, investimet që janë bërë aty, kryesisht në muzein, në muzeun e historisë, muzeun etnografik, në qarshin e vjetër edhe më tutje. Kështu që do të kenë aktivitete edhe në ambientin e hapur, po ashtu edhe të mbyllë qytetin. Bëni festivali ushqimit, ndonjë gjë kështu sepse me të vërtetë na interesojnë edhe këto gjëra, edhe të shëtisim, shohim edhe pse jo të marrim ato ushqim. Sigurisht, gjitha do të jenë të gërshëtuara, që do të thonë gjithë bashkat dhjetarët përveç personave që i vetë që jetojnë në qytetin e Gjakovës, do të mund të shihen edhe muzikën e mirë, edhe ushqimin e mirë, edhe shoqërinë e mirë gjithas së bashku në një. Adeja, ne do të takohemi sërish në muajin dhjetor për ta shpalosur gjithë këtë vit 2024, se janë realizuar gjitha që keni planifikuar. Faleminderit për kohën dhe rrugën që morët nga Gjakova deri këtu për të na prezantuar këto informacione. Faleminderit dhe ju mirpresim në festimet tona. Faleminderit shumë.
Në galerinë Shtëpia e Fellbahut në Suharek, në organizim të SHAK, Elena Gjika, Dora Distria me kurator Refke Galopeni, do të hapet ekspozita e fotoreporterit Gjerman, Uli Reinhardt. Në ekspozitë të mund të shohim 100 fotografi me tematika të ndryshme që fillon në kampin e refugjatëve në Lubeten. Artisti çdo 13 qershor në ditën e çlirimit të Suharekës viziton komunën dhe viziton edhe kolegët të cilët raportuan hyrjen e trupave të NATO-s që ranë në ditën e çlirimit u vranë nga një paramilitar serb. Më 13 qershor 1991, Uli Reinhardt ishte fotoreporter nga revista gjermane Lajmeve Stern. Në tregimin kuratorial të Galopenit, thuhet se saher vjen pranvera e qershorit, ringjallen kujtimet për dëshmorët, për shokët, familjarët dhe viktimat civile që rane u bën gurthemel i liris, kujtojmë triumfin e botës së civilizuar ndaj një regjimi shovinist. Përpjekjet tona për liri u kurorzuan me fitore dhe liri, gjatë këti rrugtimi, bota e civilizuar ishte me ne, kështu ishin edhe reporterët Gabriel Gruner, Volker Kramer dhe Shenol Aliti për këthyës. Ata ishin lajmëtarët e liris që u flijuan për të vërtetën për të mirën e njerëzimit. Tani ata janë simbol i miqësis dhe i respektit për popullin Gjerman. Dhe kështu shikues në ndëruar, komuna e Suharekës e ka ndërtuar edhe një përmendore në vitin 2002 për gazetarët gjerman. Dje në sheshin e lidhjes në Prizren u përurua libri Blaca 99 nga autori Jahja Luka të pranishme dëgjuan pjesë të shkëputura nga libri ku përshkrueshin përjetimet reale të të dëbuarve me dhunë nga forcat policore e ushtarake serbe. Në studio kemi musafer autorin Jahja Luka me të cilin do të flasim për librin e tij të fundit dhe projektet e radhës. Përshëndetje, zotri Luka. Përshëndetje, ju faleminderit ftesë. Faleminderit për kohën që ndatë për ne. Dhe të thotë, libri është përuruar disa, e di që është përuruar dhe në më herët, gjatë muajt prill më duket, por përkon për me këtë muaj të madhë, themi të qershorit, dhe në Prizren, si që paralajmërova, u shkëputën disa nga rrëfimet. Na trego pak më gjërësisht për librin, zotri. Librin e kemi përuru spori me 10 prill, kur është edhe dita që shënohet çdo vjet, dita e dëbimit, ku në Blac kanë qëndru, ose kanë kalu në kufinin shqiptar, mbi 440.000 njerëz. Aty me vendimin e qeverisë është kriju edhe memoriali gjenosidit sërb, edhe ne çdo vit e shënojmë me aktivitetet ndryshme. Këtë vit e kemi shënu me këtë liber, pasi që një grup shokësh vendosëm që fjalët nga restoranet dhe kafet t'i bartim në një libër, për arsye se Blaca ka qenë një tmerr i vërtet për gjithë ata që e kanë pas fatin të kalojnë në Blac. Ne kemi qenë të interesuar dhe kemi hulumtu një vit e mah tepër për njerëzit të cilët kanë pas edhe vdekje, por edhe lindjen Blac. Ne kemi ulëmtu vërezat rreth Blacës. Vëreza e parë është si ta kaloni kufinin Maqedon në krahun e djathtë 50 metra për fundi rrugës. Muj me qujtë vërez, po ajo tani nuk o vërez, me qenë se ka vetëm shkure edhe telat gjembor që i kalon këfori. E mandej, fshati, vetë fshati Blac është 5 km ma naltë dhe na shpesh po flasim për trenin që ka bartë shumë qytetarët e Prishtines, Kastriotit e deri në Hantelezit. Mirë po asnjëherë nuk duhet me haru edhe ata qytetarë të komunave të Kaçanikit dhe fshatrave për rrëth Kaçanikit të cilët kanë kalu kufinin ilegalisht në kampë. Dhuna ka qenë e të mërshme, si mas përshkrimeve, si mas dëshmive të njerëzve të cilët kemi pas rast mi taku, edhe ne në liber kemi desht mi qit të vërtetat. A u dasht 5 vite, më duket kështu ke deklaruar? Na kemi punu edhe ma gjatë,
Mirë po, këtë vitin e fundit jemi konë shumë aktiv, edhe duat ju them që në këtë liber, çdo shkrojnë është e vërtet. Këto po e dëshmoj me faktin e një refimi për një fmi, një fosh, një pesmujshe, të cilën e kanë zirë nga kampi, përshka se ka qenë smut, ka arë zavendës ministri i qeverisë Macedonase, që ka qenë shqiptar në atë kohë, edhe me peripetit shumë të e kanë zirë nga kampi edhe kanë qenë në spital. Foshnja ka vdekë, edhe neve në kanë thonë që është nga Slatina. Kastrat, na kemi hullumtu një mujë krejtë Slatinën, po kastrat s'kemi gjithë. Edhe kemi vendosë më shku me vizitu Vorezat, ku Voros, djali Kosovës, në Saraj të Shkupit, dhe kemi kuptu që familja dhe djali, Laurenti, jënë nga Shkabaj, i Shurloviqi. E kemi gjithë familjen, e kemi marë edhe prononcimin e familjarit, si tha unë më shkru nuk di, po me tregu, tregoj e gjithë shka. Mazi i kemi verifiku të gjitha, atëre kemi vendosë me qitë në libër. E kemi edhe një dëshmi të një kolegës të juj, jo ish, po kolegës e juj, Lëndita Azizit, e cila si gazetare e faktit ka qenë gjithë ditë në blacë. Përveç që ka qenë gazetare, ajo në një rast ka qenë edhe infermiere, gjatë lindjes se një gruje, e cila s'ka pas mundësi të shkojnë në spital. Besoj që ky libër mund t'i shërbej institucioneve të Kosovës për një padi e cila duhet gjithsesi të ndërmirret për gjenocidin sërb në Kosovë. Na duhet gjithsesi të punojmë që të arrijmë aty ku ka mrirë Srebrenica, për arsye se ne kemi masakra në Kosovë sa të dush, fatkesisht, janë mbi 460 masakra, por i kemi edhe një 4 shtylla në cilat edhe forca juridike evropiane ose botnore nuk mundet të më thonë që s'ka pas gjenocid. Përveç programeve antishqiptare, që nuk ka në bot asë një akademi, si kur që është Akademia Sërbe dhe Kisha Sërbe që me 100 sa vjetë ka bo programe për çfarosin e popullet shqiptarë. E kemi Blacën, e kemi Kuksin, e kemi Burgun e Dubravës, e kemi Mejen. Prandej, para nesh ka shumë punë, institucionet duhet jenë ma të angazhume, Kuvendi Kosovës duhet të aprovoj një rezolut për të dëshmu gjenocidin, sepse një rezolut që është aprovu ma heret për një është gjenocid gjdo masakër. Mirë po për botën, definicioni gjenocidit është pak ma ndryshe se kur që e kemi në shpirtë, se neve në dhemë. Zoti Luka, përmes kulturës shumë gjëra po dalin do thotë po njoftohet bota edhe tani pas 25 vjetë për Kosovën se si ishte gjendja. Do thotë sfundmi e kishim edhe një skulpturë që u bë virale e famshme dhe besoj që do të nisur në shtatë një farë lloj fushate, juve që keni filluar do thotë mos mbet në memorje, del në letër, po pse jo prej letrës në një shfaqje teatri apo një film. Keni menduar këtë gjë për librin tuaj? Apo për ndin një rëfen që të zhvillohat më gjërësisht? Në këtë liber e kom pas në derin me punu me një artist të vërtet. Oshë Gjavit Limani, Gjevat Limani. Dhe Gjevati ka qenë në kampet në Macedoni, zbashku me dy ambasador të UNICEF-it, me Vanessa Van Grey dhe Roger Murin. Vanessa Van Grey ka pas më ardhë me 10 prill, mirë po aja sot i ka 90 vjetë. Aktore po e vjetër tash me moshë. Edhe ishte në spital, e dëpt me shëndeti dhe në ka kërku falje, këtu është edhe shkrimi saj. Po e thomë që aja ka lezun Londër një deklaratë një qytetari që i ka përjetu 3 lufta. Mirë po, sikur kjo lufta e fundit e flisht, nuk e ka përjetu. Aja ka ardhë në Stankovec, me gjithë Roger Murin, edhe ka qëndru në Stankovec
me megafon në dorë, diri se ka gjithë qytetarën i sili ka jabë deklaratë. Të gjitha këto në ashtynë, edhe Gjevati besoj që në ka fut në një loj tjetër, po e që i loj, që këtu çdo përjetim mund tjetë ose film, ose një dokumentar i shkurt për ato që kanë përjetu shqiptarët. Duhet në çdo takim, apo në çdo mundësi kur takemi të prononcohemi, ta thojmë që shpëtimi i shqiptarëve të Kosovës kanë qenë shqiptarë të Maqedonisë. Arsyeja është shumë e thjeshtë, ata përveç që i kanë hapë dyrt e shtepive, vullnetarët e shqiptarë, në përmjet organizatave humanitare, e kanë qa rëthimin dhe nuk i kanë në shqiptarët me ardhë në një pozitë që eventualisht aty me ndonë në një epidemi, në një masakër, sepse shqiptarët e Kosovës aty s'kanë pas as buk, as uj, as mjetë për higjienë, veç falë Zotit që i ka qenë lepenci aty dhe jenë kryo dhe disa obligime që i kemi çdo njeri. Kështu që programet e Miloševićit, Qubrilovićit, e deri te Gligorovi për hapjen e koridorit, e kanë pas vetëm një qëllim, çfarosin e popullit shqiptarë. Mirë po se kanë logarit një gjo, që në ndej kufinit janë shqiptarët. Po dhe humanizmi ka qenë mjaft i madh. Projekti, e keni paralajmëruar që e keni edhe një projekt radhës, dhe thot jeni drejt finalizimit, ka të bëj me rrëfimet apo është diçka ndryshe? Po, ne kemi pas shumë probleme, drejtse e kemi grumbullu këtu për këtë libër. Pasi që ka dalë libri tani, po lajmërohen shumë njerëz që kanë qenë se 440.000 është një numër. Po. Që i të dëbuarve, po është numër i madh. Tani po lajmërohen njerëz, na veç kemi fillu grumbullimin e shumë rrëfimeve. Duhet me thonë edhe një gjo, ka edhe prej atyre që s'kanë deshtë me dhonë rrëfime. Unë e kom një mik pequj, sepse është bashkëvend asë i imi, së edhe është në pozitë transishme në njërën për partive politike. Gruja i ka linë në spitalin e Shkupit, mirë po e ka pas më blatë, së edhe grunë edhe vetë. Unë i kom pas informatat se duhet me thonë se komplet liste në atyre që kanë kalu në për blatë, ne kemi prej kryqit kuqë ndërkomtarë, këtë rast kryqit kuq Maqedon, edhe prej El Hilalit, të cilët edhe nga kanë ndimu shumë. Kolega jemi ndëruar, më pyti, tha, ku i ki marë ti informatën, ta shjo informatën, po e kom edhe fotografin të ndër mblac. Tha, nëse e bëj, e bëj për ty, tha, shë për mu më se bo. Duhesh me bo, është... duhesh me bo që rinia e onë, fmit tonë, ta dim, ka ka kalu populli onë për më ardhë dhe në këtë ditë të sëtëve. Sepse liria s'ka pikë prej qilit, më pa pikë prej qilit kishë pikë pari që 20 vjetë. Dhe projekti radhës, a ka të bëjmë të njëtë në tim? Na me qëllime kemë bo që kjo është vëllimi por, do të vazhdojmë. Duhë me thonë edhe atë punë që përveç individve dhe vullnetarëve të cilën a kanë dimu, qeveria aktuale e kulturës nuk e ka pa të arsyshme me përkra këtë projekt, unë personasht në në kënkes, ja kom shru vetëm tri fjallë. Libri do të del, edhe kur të lezoni librin, keni mu vërtetu që keni gabu që se keni përkra një projekt të tilë, i cilë është i rëndësishëm për kombin, jo për individin, mos e këqyrë një individin, se së është i rëndësishëm. Shikoni materialin e projektit, e mandej i vendosni. Mos të flasë për projektet që janë përkra projekte katastrofike, për shambull, si marohen sa punat në Prizren. Zoti Luka, faleminderit për kohën, na kanë kalu 15 minuta bisedë, kaluan shpejt, faleminderit për kohën dhe urojmë që edhe vëllimi i dytë të ketë këtë jehon, si kurse kishte vëllimi i parë. Kom borgjë me thonë që ne kemi shtypë këtë libër në 500 kopje, nuk e kemi librin në shqitje, deri me tashë kemi dhuru librin për krejt ata që kanë qenë promovime, bibliotekave të qyteteve, dhe kemi fillu me shkollat në Prishtinë,
dhe çdo kush që është interesuar mund ta ketë këtë libër. Faleminderit shumë. Faleminderit, prandaj edhe juve për ulur. Faleminderit. Faleminderit zoti Luka, faleminderit shumë. Faleminderit. Dhe kështu, shikues të nderuar, e pas na edhe me dedikim këtë libër nga zotri Luka, autor i Blacës 99, na vazhdojmë tutje edhe me një informacion në natën e tretë të festivalit folklorik i këndojmë lirisë në Klin, që u mbajt në vikend për të festuar ditën e çlirimit, pat mjaft këngë popullore që u këndua lirisë. Të ndjekim në vazhdim një interpretim të bukur të Klejda Bashotës me këngën Jam Kosova e Shqiptarisë. Ele sa ket hong jam drenica o që më kanton kur dhe ljocoj qa Kosova jemi bashko si malje bora jam Kosova shqiptaris një qindë vjet pojt razdiris po kërku Me këtë këngë nga Bashota nga festivali i këndojmë lirisë, ku sponsor medialisht e televizioni i Kosovës, shikues të nderuar, ne ju themi miru pafshim për këtë radhë.